ngjyrat e vjetra të cilat i kanë mbjetuar kohës për vitet e tëra, gjithmonë mbartin me vete shumë histori dhe tradita. E në vendin tonë ka shumë të tilla. Një prej tyre është edhe Tyrbja e Sultan Muratit, e cila daton qysh nga viti 1389. Tashmë në të janë bërë disa modifikime, mirë po ky monument ka plot 631 vite, e veçantë saj është në tyrbe janë të varrosura vetëm organet e brendshme të Sultan Muratit. Mirë se erdhët në kompleksin e tyrbës e Sultan Muratit, tani gjendemi në muzeun e tyrbës. Për ndryshe, kur flasëm për tyrbën e Sultan Muratit, duhet me cekë që është arkitektura me vjetër osmane në Kosovë, është ndërtu në shekullin 14, nuk dihet sakt, mirë po besohet që është ndërtu me njërë pas betejës e Kosovës, dhe më thonë pas vitit 1389, dhe është ndërtu pej të birit e Sultan Muratit, prej Sultan Bejazitit, atyrbeja. Gjendja e sot me tyrbës nuk është originalja, që është shumë normale, shumë e natyrshme, sepse është e pamundshme që një objekt ose një ndërtesë mjë rezistu kohës për 600 vjet, bilen kitas është ma shumë se sot 600 vjet, është 631 vjet. Diçka tjetër që kisha me cek që është interesant për shikusit e televizionit tuaj është se në tyrbën në cilën më herët keni dhe më thonë e vizitu, gjenë vetëm organet e mbrenqme të Sultan Muratit, jo trupi. Arsyja është shumë e thjesht, sepse ka qene pa mundshme që në trup të vdekun, dhe më thonë me bart në vitin 1389. Se tash ku flasëm na për shekullin 14, në dhe një vetëmi mjetë për transport ka qenë kali. Tash mira kilometra me një asumë gjëndësi ka qenë e pamundshme. Pra ndaj edhe dhe më thonë ndonë gjirë në organet e mbrenqme, balsamus e trupi, me qenë se nuk është një balsamim, sikur se tek Egjipta si të lash, mirë po është një mënyrë alternative, cila si pas gjitha gjasëve është bërë me mjaltë dhe me disua irëzë, edhe është dërgu në bursa. Edhe pse bursa, sepse bursa ka qenë krye qyteti për andrysë osmane gjatë asaj kohë. E gjithë tyrbja është rrethuar me pemë të ndryshme. E ajo që bie në sy është pema e vjetër dhe e madhe në hyrje të saj. Kjo pemë ka mbi 400 vite që është mbjellur aty dhe besohet të jetë ndër pemët më të vjetra në Kosovë. E kjenë edhe një man apo një dut, e cila është po ashtu shumë i mahnitshëm, e cili është dikun 400 ose 500 vjetë. I vjetër edhe me gjithë gjasë edhe shikusit e ju ka me pas rastin me pa është qa në mes shka kur peshës të madhe. Në dhe nduke u rritë, nuk ka mujtë me bartë vetën edhe është qa. Edhe jam gogjej sigur që nuk ka ndo një pëmë matë vjetër, saj përket familjes të dudave apo manave që ka matë vjetër në Kosovë. Në vitin 2011 pa të narë një ekip e Turqisë edhe kam bu prezervimin e pëmës. Edhe pas taj, dhe me thonë, qysh patëm rastin me pa, janë bulu pjesë. Edhe pastaj me shpresën që jeta e ti ose e saj, në më thonë, ka me uzgjot. E në hyrje të saj gjindit edhe objekti kulturor, disa nga gurët këtu janë original, pasi që i kanë bjetuar kohës. E në dhomat aty pranë që dikur janë shfrytzuar edhe si bujtina, për të gjitha ta që kanë ardhur ta vizitojnë tyrbën. Gjërat janë modifikuar për gjatë shekujve, edhe pse janë të ngjashme me gjërat originale që kanë qenë aty. Në objektin që gjendemi tani, i takon periudhë i shekullit të 19, dhe ndërtohet për Sultan Abdul Hamid të dytë, dhe ndërtohet si një bujtin, apo si një konak, në fakt kjo qutë edhe Selamlëk. Fakt qutë Selamlëk, ndërsa dhe më thonë mundet me qenë sikur bujtin. Sepse njerëzit kur kanë ardhur me vizitu tyrën për një lagësi e për një qytet të lartë, nuk ka qenë mundshme që me u kthy të njëjtën ditë, sepse para po e cekit, domethënë, vetëm mundësi ka qenë domethënë me ardhmë me kali. Domethënë, ne të supozojmë se dikush uar prej Selanikut, edhe tash prej Selanikut kur vjen në Prishtinë, nuk është e mundshme domethënë u kthy të njëjtën kohë. Domethënë, është dashur me pushu edhe kafshë dhe pastaj domethënë ashtu me vazhdu kthimin. Edhe këtu kanë qëndru. Edhe këtu që apo shohim tani gjithë këtu disa janë originale, disa janë improvizime apo janë kopje të originalit. Për shembull kemi rastin me pas sofrën, mangalin apo minderat, cilat janë po ashtu një pjesë shumë e zakonshme e kulturës tonë dhe jetës përditshme tek ne. Këtu kemi rastin me pas disa mbishkrime
apo kitabe cilat janë gjetur në oborrin e Tyrbës edhe cilat janë periudhave të ndryshme, për shembull kemi rastin me apo kitabën e Sultan Abdulazizit vitit 1876. Pastaj kemi mundësinë me apo lavamanat apo koritat, cilat janë shfrytzuar, më thon për pastrim durrë apo për marrjen e abdestit. Pastaj kemi tullat e vjetra të Tyrbës. Do të thon këto janë ato që janë gjetë edhe çka është shumë me u shpëtu apo me u restauru. Këto kemi rastin me apo hamam xhikun apo një banjo tipike që ndoshta dhe viteve 70-80 e ndoshta dhe sot e kësaj dite në për disa fshatra mujnë me u gjetë. Kjo është e shikut 19. Karakteristika saj është sepse është e tëra në mërme, në më thonë që është pak ma si me thonë, pak ma ekstra se sa prej banjove tjera, sepse në kushtet normale, në dhënë tjeni ekonomisë me statare, për neve kishme qenë endetu me pedrosëve ju prej një mermerit të bordë. E po ashtu në një rëndhëm ka disa fotografi të cilat i takojnë shikullit të 19 e që janë ruajtur deri më sot. Të jënë të ekspozuara fakt disa fotografi shumë interesante të vitit 1911, të cilat janë bërë me rastin e vizitës së Sultan Reshadit në Kosovë me 1911, sakt me 16 qershor. Edhe këtu mund të shohim disa fotografi të Tyrbës të vitit 1911, dhe të njëjtën kohë, ku mundi me po ashtu të njëjtat pamje dhe të njëjtat këndet të Tyrbës. Në më thonë mundi me po manin, apo dudin, mundemi me po edhe Tyrbën, mundemi me po hymën kryesor cil edhe ju e keni shfrytzu, në më thonë tash kur keni jarë. Një të ngullë, në më thonë, në pjesë tjera mundemi me po turmën e madhe të njerëzve të shqiptarët të cilë që ndalë me e prit sultanit. Në katin sipër janë edhe statujat, të cilat janë të punuara me dyll, e që ilustrojnë figurat të cilat kanë jetuar aty, dhe të gjitha ta që dëshirojnë t'i shohin, mund t'a vizitojnë këtë vend që gjendet disa minuta vozitje prej Prishtine, në mazgjet të Obiliqit.